Poezi nga Hajdutja e luleve. Kjo jetë. Braktisëm shtëpit tona. Në një parajs tjetër besuam. Na udhëhoqi shpresa. Duke udhëtuar në mesnat, i lam të shkret pragjet. Dhe nënat duke qartë vetë me aty, pranë në një oqak. Shumë dyrë u gëshduan. Qelsat me vete u muarën. Në mbrëmje xixëllonjat në bënin pakës dritë. Yjet akoma pa dalë. Fluturat në shoqëronin në mesdicë. Shihnim njëri tjetrin në sy, kur harabelat në duar tona kërkonin pakës ushqim. Cecërimat bashkoheshin me fantazit dhe largoheshin. Ku është pranvera, val? Po nënat. Nënat me sytë e mallëngjyer, fytyrat të trishtuara për fëmijët e munguar, me duart që dridhen dhe sytë kërkimtar, përqafojnë fëmijët e tyre në mungesë. Sy të mbyllur nga loti i rënduar. Enigëm kjo jetë. Ku është pranvera? Shtëpit mbetën të shkreta. Aty banojnë merimangat. Jashtë pranderës në çdo stin qelin lulet. Petalet të mbushura me lotin e braktisjes. Enigëm kjo jetë. Ku është pranvera? Lindëm nga prindërit që mbrojtën atë dheun. Ne e braktisëm. Pranverën e gjenë veç në vendlindje. Lexoj Hajdutja e luleve.